99 vjet më parë Europa sapo kishte hyrë në muajin e 5 të luftës së parë botërore, që do të zgjaste plot 52 muaj. Trupat gjermane dhe britanike ndodheshin në frontin perëndimor, të fshehur në kanale të mbuluar nga dëbora duke pritur përforcimet për të vazhduar sulmet kundër njëri tjetrit. Ju ishte thënë se për Krishtlindje do të ktheheshin në shtëpi. Papa Benedikti 15 kishte kërkuar një armpushim të paktën gjatë Krishtlindjeve, nata mbi të cilën këndojnë ëngjëjt, por ishte refuzuar nga liderët e të dy krave. Por natën e Krishtlindjeve të 1914-s do të ndodhte ajo që mbahet mend si armpushimi i Krishtlindjeve, nata ku ushtarët e zakonshëm thyen rregullat dhe vetvendosën paqen në fushën e minuar që ndante frontet e dy luftimit. Në vijën gjermane filluan të shfaqen drita. Britanikët menduan se ata ishin gati të sulmonin, por papritur ushtarët gjermanë u dëgjuan teksa këndonin këngë Krishtlindjesh. Kurioziteti çoi të ngrinin kokën mbi kanalet ku ishin fshehur për të dëgjuar më pas një ushtar gjerman që thoshte: "Mos qelloni, nuk duam të luftojmë sot. Duam t'ju sjellim birr." Ai ishte nisur drejt vijës britanike i parë matosur për të trokitur gotat. Ushtarët tashmë e kishin kuptuar se lufta do të zgjaste dhe se shumë prej tyre nuk do të mbijetonin. Armpushimi jo zyrtar ishte edhe një mundësi për të varrosur të rënët në luftë në një funeral të përbashkët. Madje thuhet se u zhvillua edhe një ndeshje miqësore futbolli. Ishte gesti i fundit i shekullit të 19 që tregoi momentin publik ku njerëzit u treguan human dhe paqësor me njëri tjetrin. Mëngjesin e 26 dhjetorit, kapiteni britanik qelloi 3 herë në ajër dhe valviti një flamur të bardhë ku shkruante: "Gëzuar Krishtlindjet." Pala gjermane u përgjigj me një shkrim ku thuaj: "Faleminderit." Qelluan 2 herë në ajër dhe lufta kishte filluar sërish.